Pra, mos harojmë, sasit nuk është se janë ndryshuar shumë, por inflacioni ka bërë të vetën që sot vlera shumë e madhe. Nuk kemi arritur ne të maksimizojmë. Investimet turke në Shqipëri janë, në mos gaboj, jemi, Turqia është vend 5 në Shqipëri, në mos gaboj, për investitorët. I pari vjen Hollanda, po, Turqia është vend 5. Kështu që praktikisht ne jemi shumë deficitar në marrëdhënie me Turqinë. Do të kishim shumë mundësi, atë Kuajt, për shembull, nuk i merr ai Vučići. Rama merr Kuajt, ato karrocat me Kuajt që vendet presin e kujtun, nuk e di ato formalitetet. E ne kemi 3 herë më pak se sa Vučići investime. Dhe kemi 3 herë më pak cilësore. Që na marrin 3 herë më pak njerëz në punë, që përdorim 3 herë më pak vlerë të shtuar për ekonominë shqiptare, për eksportet shqiptare që të prodhojnë në Shqipëri dhe të eksportojnë jashtë. Kështu që unë këtu e shikoj shumë deficitare marrëdhënien tonë me Turqinë.